ndodhin, por mendoj që një nga ato skema asteroidi që, do të ndodhë edhe në qoftë se edhe asteroidin nuk e besoj, por besoj që këta do bëjnë një luftë përfamore, si mjetin e fundit, Izraeli mund të godas Iranin, ose mund të godas Turqin, ose mund të godas për njerë disa qytete, si që janë Isfahani, Teherani dhe Stamboli. Dhe këta do përpiqen që me një konflikt që do krijoj Izraeli me Turqin në lidhje me valjen e trupave turke në Libi, është një konflikt i hapur, këta do të gjenë si pretekst për të goditur dhe për të shkaktuar dëmet mëdha shkatrimtare, duke goditur ndoshta Stambolin, ose duke goditur Ankaran, ose duke goditur Teheranin ose Isfahanin, do të krijojnë konflikte të cilat i kanë të vjetra me Iranin dhe me Turqin, konflikte të reja për gazin dhe naftën. Belgisi dhe George Sorosi, po përgatisje rrugën e ollës e antikrisit, apo janë vetë antikrisit? Po, si pas teologëve, ta po përgatisje orëve... Kjo është një shpjegim e apokalipsit. Si pas profetit Daniel, kryesisht i cili është profetit të artmes në krishterim, ashtu si që Zhenoku, profetit mishuar i të shkuar. Por edhe fia muslimone jetë kështu. Mund tjetë, po mund tjetë Hermes Trismegustis, i cili është rrimshëruar tre herë, në dytë është rrimshëruar nga Enoku tek Noja dhe nga Noja tek Thoti në Perëndinë e Lashtat e Egjiptit. Prandaj quhet edhe tre herë Hermes i ardhurit, tre herë Trismegusti. Dhe Enoku ka thënë profecitë të shkuarës, si ka qenë sepse njerëzimi i fundit që ne jemi është 480 mijë vjeçar. Humanoidi është ndruar 7 herë në tokë dhe këta po përpiqen duke ndruar atë dënën dhe duke kontrolluar ta ndrojnë dhe njërë të apinë për erë të tetë. Këta kryesisht janë të lidur me forcat sumeriane, në tokë ndodhen në mbas përmbytjes së madhe, kur alienët kanë fut uranin në sistem, si një satelit artificial i cili është ajësyri Big Brotherit që është mbi piramid dhe i shkëputur, i cili kontrolon tokën, dhe pasaj vinë gjithë banorët e tokës, që nga Komiteti 300, që është ke pjesa e shkëputur lartë fare, pasaj vinë me radhë gjithë të tjerë deri poshtë, ku janë njerëzit e thjeshtë. Apo përgatitet orëja e antikrishtit? I vetëmi njëri që i ka mundur dhe, do më dhe ne jemi Atlantida, si jemi nga raca e mbetur para për mbytjes e madhe e shqiptarë. Edhe i vetëmi njëri që i ka mundur nga Atlantida, si edhe Mongolët të cilët kanë ardhur në plajnë e Gobit 8.000 vjetë para Krishtit, dhe Sumerët që kanë ardhur 12-14.000 vjetë para Krishtit, të jam vendosur në gjirin Persik, në zonën e Kuvajtit, i vetëmi njëri që i ka mundur është Aleksandri Math, i cili... I cili ka qenë nga Atlantidasit dhe që i ka mundur të dy palet, i ka mundur dhe Sumerët, duke në poshtë të darin e Persik dhe... Të nxera që publikën më thua i të qëmë për parë. Por, konkretisht të pytja jemë, do të ketë orë të antikrisit apo pregatit dhe rrugën, apo ja këta janë vetë antikrisit? Ta nuk ti... Ta them, ndoshta është erët, ndoshta kjo s'ka për të ndodhur asnjëherë. Unë nuk jam besimtar, unë jam okultist dhe rafshimi i mendimit është niveli 4. Niveli sipas librave fetare është rafshi i parë, i dyti është filozofiku, i treti shkencori, i katri është okultisti. Unë kam parimet të tjera, kam parimet njerëzve të shuar si Elena Blavatsky, si Menli Palmer Hall, do më dhe ne operojmë me informacionet. Mirë, vdike e afroamerikanit, apo zëzopit fakt? Po mendoj që... Gjështë vëjta, a ishte... Mendoj që...